Né. E njerëz, qa po, jem Ti karopi. jam Toni Marlici edhe sot kina me bo një video Evita. me korobin dhe tron të agunit Lëm Shpresoj tash që turi me pak. të korobin Hajt. Hajt. Tako një dhe tron shumë të mirë. Qa një lutë këtë karab, edhe shkën një lutë artini është të këtë më ngralli, na të lutë të agën goshi, agën ma gjetë sëse. Henjar sa koja ma guni, kuizi ko, pilledojë në shtu njerë, tani lezën tjerën. Kuizi ko 50 pytje të ndora në 6 sekture, dhe me zdo sekture ko një dëthërën të shkurt, pro ma shumë ko pytje. Zdo pytje ko 4 opcione, ku përgjigja sakt ko vlerë 1 pik, tjera 0 pik. Ta, për e fillim, Ok, çdo bejt na pa, si hajde. një me bo, a mo bëjt susi. Ata të kryen Hajde të pra. izi. Hallo. Hajde pra. Qe, jema me pidja fon. Po Shkaj si mu fore. do të e hau pa kanalin tim në YouTube. El pinion pikt. Hallo. E do të një pu vëm do këtë. Po thëm nëse pas mas. Kalzo so. Skalzej. Ni Nëse pik pas për ti. mas jes një pik. Sigur E se si më. kishtë dajem në kanalit... Nëse ma gjithë. Dyjnë. Dy të njone. E Që nërë pa të sako. zëllë vizotë mbi... E njerë që ako... Jem aguni. Stoshin. Unë dy pik. E njerë që ako jem aguni. Tre Dy pik. pik. Unë dy. Katër mejt. Katër mejt. Të... Tamim. Rikë pusë jesë ndërë këtë. Po, une, i po, Tas. une, qysh be pesni? A une kolder, pro. Tas. Pre Ju pre. bëdoll, Tre ti pika kolder, kolder. ti kolder edhe në tri. Qa shtë i bjanë, po. Lezo pyten. A, që po, Lezo a, pyten. po. Sa që kemi ka Sa si kemi... rikër triku i puthjes, para se të shien nga YouTube, ja. Pro, shien për YouTube. Haj kuk. Puh! Une tri Pika pikë. sot cilë shpegimi imi por në YouTube. Tri kjo Triku zjarë, tri i kjo pjuthës, puthjes. tri kjo kujtesës, së një fëtët. Kujne? Une tri pikë. Ti kotër ki. Au! Oksigen. Kotra. Unë është të i bëj kotra. Oksigen. Kotra Isha, e dita. cilë ka qenë për atëshitja ime e por në televizive? Në oksigen është. Unë e kotra të i 5. Për sa ku në YouTube i arritë një. Vish pak të pota pak të. Pasa kohën e YouTube i arrita 1000 subscribe. 3 muaj, 7 muaj, 1 vjet, 8 muaj, 2 vjet. Gabem. Një. Cëta qëndër rinurën në mitrëvizën dhe firë të bëjë video bashkë me kamerë dhe kompjuter. Qëndër rinurën këtu vetë për kalëzën. Mitrovi. Ju. Hajde koku. Kotër 3 Okej, për ty ç'ke koko më ndaj? birë. Opa, që këtu për në kalëzën. Këtu në kalëzën ka me shku. Që këtu për ti një ka Kisha se pikë e di, vetë. kisha e di, se jam profesional si shet A. dhe të rikan, një dhe të rikan. Ale. Ke, okay, pyta një mdhejt, nga cilë intervjës dheza në YouTube me në shpat Shtatë prell, vrel dine rrasëve. Isha, isha. Nduke që që Klasa i kjo. dakspras, klasa i dakspras. Ufu që. 5-3 për ty. Tak, te klasa i dakspras, cilë ishëm 2 trikat me, ti gjevi pit, trikat me të përpullar O, në tim në 5-3 kod, që majcës, hen. majcës dhe. Nga putem nga femna. Qore pota? Në cilën talon shkova shkova të përfëmej zë. Ma zi. Gjosh të ri. Pë gjosh. Dere në cilën fosa rritja të Unë si pësu kur si. Kuhu qësës. Ajku. Usë këte? Finole të kohë, hore Cëllër Allah, të Allah, rigu me... sa kështë. Shurën Cëllë është nga... trike ma i përfullin nga të sikue volës. Usë këte të zhjetë dhe mija? A kënë ta thaj mu, për kej, se këtë bëka bëmë. I tëra në kudi, hajku. Okej, okay. Cëlla video është me shkrua në kanalin tim, në të Ej, pëse subscribe-a. s'ma gjithi? S'ma gjithi pikën, gjo Po... shkotër jim. Ku t'isha vetë i pik? Që të qatë në qërë për ma qëtë? Për të të shpikime me trikë e putës për të. Jo. Sa të shpegimi? O, bi, valo, ju s'ma qatë mu. Sta qëtë, i dhe. Hajde. Sa të shpegimi ma i shikuar në Të kanalin da, tim, qysh pa me vëzhi, t'put e shka fema të në e magji? Fejku, kom pa ullë dhe uqë. Niko.
piqet edhe me, cila video po ma zgjish me shikora në kanonin ti. Peshe në është që shumë të ja përgjigjet, ka të astru. Cila Fortnite për herë të porë, cila Fortnite, fake lagam po. Cila përime simbolizën kualitetin tim? Do mo. A, dhe së të mduket, opa, trapper pak. Kujdes nga traps. Hade. Cila faktisht si me ndodhë që apazova nga video për një ku të gjarë? Pesova, aksident. Sa i vona në birë? O, zdi për ty. O, bënë bejt! Bënë bejt! Së bëj ka bejt. Fatlio, e, bëllit është të. Bëllit bejt është të. Të mi bo bejt alë të. Të bejt dhe të mi bo. Kënej ka drejt për nga dhe e ka me nashu. Ua gënë! Ua gënë shpirë! Oj, u shtiki t'i ka! Ku? Që t'u a? Për, vej që në kësi, vej amë dhët me bo bejt në dhekët. Puh, vëlla po nga kjo shti t'i ka! Prime a? Ja, në, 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 në! A du qa ne a? Oh, shmajtjet me shku, oh, që ta bëj bejtën? Ali bëma bejtë kur vidi që atë, e vara gana fri s'ta gjetëm, s'ta gjetëm. Ta ishe që gjo unë, jo përstu sa ishe. Shmajtë që ta? Sa një një më shmajtë, uj, ljo. Që pështu? Që pështu, ku me ditë ku ka pos me nashu. Up, trep, sko, sko trep, rruj se trep kishtë. Apo trep, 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 rruj se trep. Aksidenti jo. Pyta në sëndi, fakt që sësh... Po ta një akstem për shporë akstet që shemesh... E di, e di, që në di... Rëshita nga mali... Ku ka mali? Në cilën do të me dy dhe aksidinti... Trëve... Trëve e gosh... Pëu... Pyta në sëndi, në cilën mali me dy dhe aksidinti... Se ka me vërshumë... Kër krediti... Cilën din nuk e potën nga aksidinti, se bak... Nga që ti ndërëm të një kohë, për shumë. Pësë përshë që ka mund të me lejtë bërshë. Ja, fuck, shumë. Një murë. Si e ka e më shumë që mashma të jetin nga aksidentin. Shkëp në shumë. Në që në pjesë të përshë në vërë të në gjindje kume, por përso ku e isha në kumë. Do jam pozit polë. Së zjo të rehabilitimi. Një muaj. Cëllën që ta të shtriva në spital, shkëp. Në cilën pjesë të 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 amunacion. Uti. Kërës. Sa zxatë rehabilitimi i mi. Imi. Në në mëllë ajtë dhe këtë. O, ta është kjo. Në vetë. Këtë e është dhe ke përse. Se që ime magjis për përma në sharkë ku e bëra për përma. O, a gënd, vërovë të zuti. Edhe ty arte që po fullë, vërovë të zuti. A, këtu o, i kalion izi. A, ty i kalion izi. O, ty i kalion. Jo, po, ty i kalion. Tëra me i du me i tu fitu, jam njës? Aj, e më brafën të familje. Dima që të këna me mitë garan të dhe, ose veçajnë. Të me i sëmë dhe i re, kur të kryet video, në mas 60 minuta. E dimi, dimi atë ishtë, opa, hajë ku. Dhe ishtë ta mi kalzu që, ta shë këm drejqë video më për me bo për 60 minuta, vica e ndrejqa. Që që tash s'ka me post problem, jem u nalë video 15 minuta, se e këm pavish 15 minuta, tash e kam gjashek. Edhe që të më parti po bojnë dorë të bëh. Ik, ik! O, u dëveros, taj nalë. Shumë nalë po kësaj! E kriva, jes e kriva. U dhët me ra? Shumë nalë po kësaj, dhe qaj tjetëri. Dhe qaj që të bëm, se i ri. U glajderi, po bëj ka veqina, gëtë ma pëjme. Gala, pa ma kësuj, ja ma kësuj. Jam keni mu. Jam keni. E lagën, që këqyur qëtë video. E këm bolin dhe thërën për ty. Edhe të kina shënë nërë. Shumë që i mu të këton të platinë. E, të furë dhe jashel. Edhe, kina furë dhe Instagram ke thonë gjatë një livestreami. Se, pra kur të në livestream, vëqë më kallë gjenë. U më shënë në Instagram anë e qenë. Që shtonë për të kërishë. Edhe him bashkë. E, a gëqë, që se këna bolla shkë. Pu, hakan, vrovë, zu. If you didn't even love us, why'd you left my stuff? Hi, Kuku! Mriva! This time, you may be a problem. I should not talk.
Korobe ka me kry para meje, po... Po ashtu ri këtë të rinë, këtë dhe këtë dhe këtë dhe. A dhe ne kry një qëtash? Ndë u këtë qështu pa. A besë ti... Të lezëm video në e zëtë e këtë video e gërë. Pra një dëzë në rëperë cilë ishte aj. Si dhe pa i se gjërojë shumë se video. Telefon du këtë është. Ja. Gjatë vitit të... A se ke kryo, a qële glajderin? Gjatë vitit të kaluar ishte... E, vishë prej keks. E, ose o ne kum glitch, diska se mu... Apo të bënë me thuj ty? Gjatë vitit të kaluar ishte një shtatë e këtë bënë... Një talim du këtë jenë. Ja. Së të përmonë të bënë në vitin. Ha! Kuku! Ma shi, du. Dhe ma më pojnë që është gosë video shumë, mamo. Jo, la musë më gotit. Ndre, a gjithë, a gjithë, a gjithë, a gjithë, a gjithë. Plusat në duke, që sa nga shtërime këmë po. Po gotit në shumë në e vatë, në zë sa në të vështiri në botë. Trifikja. Ade, sa bëjnë 3 plus 3 herë 3 minus 3. Mas pori kryet shumëzimi, 3, 9, kubre 9, 3 herë 3, 3, 3 herë kubre bëjnë 9. O ty këshëra e bro. A, 3, a ende 3, a pa, pas ka lastima në herë. 3, 3 herë 3, 9, 3, 3, 9, minus 3, 3, 9, mire kike, a bë dollës. Opa, rëve rëve. Hajna të rapaj kuku! Sa, jep dy rezultate. Sho lagu në nga bënë rria. Shja, bërë dy. Jo, la po jako. Nëse unë jem shoferi autobuzit Mitrovic Prishtinë dhe nisem nga Mitrovica me 23 persona. Shuj bre, në vështërës brejsin 3 veta, për vinë 12 veta. Por në vështërës brisin 3 veta, por vinë 12 veta. Por vinë 12 veta. Në mërë lëshnjës brisin 5 veta, por vinë 4 veta. Ndërsa në Astriat zbres një përsa shujbre, por vinë 2, por vinë 2. Sa vishore shoferi aftëbusit. Pa, i po thët që veta gëni të i gra gëni, ka 23 vjetë. Që përgjigje sakt. A, dhe sektori... Dima nësët mita. Sa tafturi jam. Sa fore e kam bli laptopin tim, pyetje 41. Qarë fi me ko laptopi, mësë im dhe këtë. Hajs! Në qëtet e kam bli, e më duke në shkëp që e ka bon një vlog, kur e blitë në disa në falas, lëgë dhe më duke që janë ohi, se këtë e këtë personale. Në që në vjesë të shkëp. Katolikës, sësë mësëj. Po është, së është, kështin që të dukë që së. Nda e rame diqë se, ho. E këtë adin qëtu, qëra qëtu janë qëtarë më dukët, edhe qëtu janë konsë në maherët, më dukët qëtu. Pu, se qëtu që që e ka qitë një video. Yes, hajde, hajde kuku. Halo, se ke kryja, artini me atë pak, po, që si shtetë kam lindër. Më dukët bëhë gradë konë. Më dukët bëhë gradë konë. 27 me 12, e i gretëm. Ti shi ka një nëse më thirë. Bova e fërnojtit, ju. A gërën e ka. A gërën, ma gëci. O laskë. Po më duke të ka. Ko shë referi e mi preferuar? E më si krej isha më të më konë, ose e mi nemi, se dhëtë që më duke të më trovitës, po që e mi nemi së më nga taqë. Se dhe shpja e... A së është ta? Ju. Shkajte me një më bërë janë në lasë? Ja, së di mu në sakë më nëzëjti. Qëtë është ti pia me preferuar ka kula, së o. Së në zajmojone. E di që imon një të zezë, e një të jetë në durë, përmdo këtë dy imon. Shri, a? A, korabë, korabë. Të rëllë të një pikën, ej, dhe kërë të agën ma gëtë. Shkaj pikë të tua larkë. Lartë. Plëse mafë. E, unë e kërë këtë atë e plus i malë. Se 30 pikë dhe i 39 pikë. Djemë që kërë ke
Dhe throni, agën që e këshu që të video, dije që të bënja subscribe, edhe që të bënja follow, edhe ju s'kët agën ma gëtë. Edhe të vizë dine diçka... Kreator kodin. Tu, kreator kodin. Dre pas kone. U dre pas kone se shkova. U shkova, u shkova. Ajde për dollin pak se të mob tak gunit që në qa ka po. Kështu se disa të fulle pak. Dersa me thonë që që sa po në flugën për flugën disa. Dersa me thonë që agën që e këshu që i video. E këm bo, e këna bo një detran ekstra për ty. Për dhe i të bërë shkëtojnë dërtaj i të. Edhe këna shëllu, shëllu me në Instagram sënë që ditë që e të bo videan. Edhe pro si ti na i live stream kërrat të resë e këm emrin kur dush, në qëfar ku e dush, më në me hi. A mu ma qef këm për vikend, se vikend jemi lirë tash. Kështë që, falenderi që na ke mundësu për me luti dhe thronin. Besa jena mundu këtë ashtëm për ty. E këta bohë për një të bira tjerë, jo vish për ty, për dhe i stash. Vish ti edhe kidi na kanë këthuj për me luti. Edhe vajdu, së mduke për li. Kështë që shqie video në ashme. Edhe tani nat video që e bën që to më kalzen kur. Saksesht më në mase, që te di ajo mi gaqë më kështë. Të që shqim video në rashme, fajnë deri aga shem, super të gratur, aga në magit, magit, magi, kënta gita. Edhe, e bëna në sëm në agunit, në këse, në YouTube. Bëna sëm në YouTube, e ko, mësë magi, edhe artin e të këtë më ngrallë, bëna se më nërvëzu fërta, aga në sujti me kry me vëra. Kështë që shqim video në tjetër, peace out!